A nisë me mësu dhe jo se na? Po, e pyta, e pyta për një gjë shumë interesante. Të më mësoj një lojë. Shumë të mirë. Po, të më mësoj një lojë. Në trati. E pyta të mësoj një lojë. Do të bëj, do të futesh dhe ti, të lojës. Trati. Jo, unë të ftoj ty, jo ti mu. Po del huqo i ziu ti. Doli kur doli u çarte fare. U çarte fare kur doli që të thash jo. Kur e nisëm me ftu? Rozi, a t'jena realist për diçka? Ne më duket se e kam dhe në Për këtë bukën kam bregdet. sinqerisht Egli më pëlqen sonte në atë video. Atë. Që s'kishte pranu me fol, a jo tha mos e pranu. Jo, jo. Ha, ta a folim Unë e drejt, kam për rrim shtrem, folim drejt. unë e kam pas për një gjë tjetër me Eglin, jo për këtë, por Nuk për e këtë të fali, kapmen se e dojnë flokëve, tash mbrapa, e kam por thënë për çfarë e kam. Që atë në video Një gjë që e s'doli. tregoj veten tamam që Ja kam thënë dhe Danjës. nuk ka lidhje Ajo Danja një gjë që s'doli. me ata që thot ky snik. Thoni qa doni kur bëni diskutimet tuaja, s'jam e interesuar fare të dëgjoj. Se ky as snik. As kam pyetur ndonjëherë ç'a diskutoni kur flisni, s'më Kush intereson. ti? S'ke pyet? Asnjëherë. Seriozisht? Qa diskutoni ju të dyja kur flisni me njëra tjetrën? Me Danjën? Po. A jo, jo, jo. Ah, Në mirë. rregull, e. Thash se. Jo, no, s'ta akuzova Danja për është këtë për unë veten e fare. vet këtu, s'është për mua. Jo, jo. Nëse kam vlerësu, e kam vlerësu si gocë dhe kaq. Po ti vlerëson Dhe e vlerësoj. dy muaj, pastaj hop ta Dhe e ngul. vlerësoj. Jo ti, ti ke qëllime tjera. A, qa je ti? Qa qëllimi kam, kam rënë dashni me ty? Kënosh, ka Apo kam në interes Ama tjetër? le rahat. Jo, Po ti ke qëllime, Dashni me lojën këro. qëllimet e tuja. A, ti ti ishte qëllimet e mia. Dana s'tu jetën pregu shumë. Ato qëllimet e mia më çuan atë pikë që shkova. Dhe s'kam të tuat. Kisha pas të tuat, ju kisha bë lëmsh. Pa, pa. As kisha qëllimet e tua, prandaj. E sa e lumtur jam që s'kam qëllimet e tua në jetë. E, a dërmon kakalecat Më mirë kështu si unë se si ti. Pash zotin, amin more, amin more, o des për kakalecë.